alternative politike dhe sidomos të listat e mbyllura nuk i japin mundësinë që të përfshihen me kaq shumë. Nuk janë aq partitë aq bujare me njerëz apolitik. Kështu që për këtë do të jemi shumë të qartë që të krijohet një mjedis bujar për ta, do duhen edhe premisat për t'i përfshirë ata. Premtues për një habitat bujar, për shembull, meqense ju po i shihni pozitivisht dhe keni indicien tuaj vazhdimisht përpara dritën, edhe në leximin e gjërave politike ku shpesh duket e vështirë. Kolegu juaj Saljani ju kujtonte që jeni zgjedhur deputet me votat e Partisë Demokratike, për shembull. Ma kujtonte mua, zoti Saljani. Ma ka kujtuar mua. Me un në fakt jo nominalisht e qartë zoti Saljani opozitare demokratë që janë bashkuar me katër me mua personalisht, unë do të them këtë që po edhe pse nuk ishte shumë bujare për shkak të kushteve, edhe për shkak të kodit, kodi ka është përkisuar në raport me 2008, është përkisuar në raport me 2021, po flasë për 2021, partit politike ka një loj, po them një loj ndjeshmërie për të trajtuar si mishë të huaj, këtë pjesë të njerëzve, kontributorve që vinë nga jashtë, por këta përfaqësues në fakt sjellin pikërisht këto vota gri, këto vota të munguara. Prandaj thesi bëhet më i madh kur ti je bujar me aktorë të cilët kanë edhe një lloj, po them, tonzure rreth vetes që mund të thith edhe vota të cilat nuk janë nominalisht vota të djathta. Pra, përkatësie, e keni këtë pritshmëri. Sigurisht. Sot ishi këtë pakënaqësi, gricje, anatemim të kolegëve, e keni ndjerë këto ditë ose ka ardhur në adresë tuaj? Jo. Edhe me ardhë nuk merem me të ndaj, dhe thash nuk mëjën punë fare, që t'i qetësoj ato që kanë nërmend, që do t'i themi këshu e do t'i boni, rrini ratët, që do që t'thoni, nuk ka. E kam kaluat e fazë këshu prej vitesh, jam armiku vjetër, e kam deklaru edhe disa herë këtu, këshu që nuk më qetësoj fare. Duket se kanë edhe keni imunitet në këtë raport partnerësh. Absolutisht, i gjë fare për të thënë, nuk që të fare. Si marrë konsiderate, jo ato që theti ato e ma, po shumë atë e. Më bëhet qefi se kam 3 ditë që me zori presë i për cilë, kolegë të mi po është për pjetë Shqipërisë që disa, si me thënë, janë shumë të interesumë për këtë punë. Edhe duhet me e shpjegu si do të bëjmë skemën, si do të hymë, ku jemi, dhe me thënë, ka kaq shumë ofertë për 3 ditë. Kush janë këta kolegë tuaj që u kanë ofertuar të dishej? Me emra të thash kur të vit dali lista. Në mos emra, po ju flas për përkatësi nga vin kolegët që u kanë ofertuar. Vim të gjithë, siç vi dhe unë, nga e djatha shqiptare, disa kam bënë një historik me Partinë Demokratike, dikush është i ballë, dikush është i legalitet, dikush s'është marrë kurrë me politikë, po që mendon që ky është një shans për të marrë. Kështu që nga kjo pikpamje, kur të përfundoj lista e këti grupi, unë uroj që të bëhet i arë këtë grup, bim dhe akord për lista apër, do të shikojmë se kur të krasohen se kush është palja tjetër, për them, kolegët tonë opozitarë, e kush jemi ne, do të shikoni që do ketë gëgja diferent. Së të shenjë, si është raporti i të interesuarve dhe këtyre ofertuazve mes të vjetërve dhe të rinjve në politikë? Qofsin në opozitarë, apo edhe nga palë tjetër? Opozitarë, pra me palën tjetër, s'kemi pune. Me qënë se synoni votë dhe nga kontingenti majtë. Pra, po qërënsi ka, ti maj një princip moral, vind dhe nga ato. Këto që kërkojnë, me u marrë me këtë punë, janë njerës që kanë kontribu me vite, diku janë pak najtë, se kështu është, Shqipëri jemi, atë si kanë respektu, si kanë ashu, mendojnë, diku janë tërheqë,